Me 25 mars të vitit 1911, në vendin e njohur si Cjepur, u zhvillua një betejë e lavdishme për liri, ku nëndëshmor ranë heroikisht për atë dheun. Sakrifica e tyre mbetet një nga dëshmitë më të fuqishme të qëndresës dhe dashurisë për lirin. Sot në këtë vend qëndron një plak përkujtimore që i përjetëson emrat dhe veprën e tyre, duke na rikujtuar përgjegjësinë për të mos harruar historinë. Në përkujtim të këtyre dëshmorëve, stafi pedagogjik i shkollës fillore Bashkimi, së bashku me një pjesë të nxënësve, vizituan këtë vend, një traditë që ruhet prej vitesh me përkushtim të respekt. Këtij përkujtimi ju bashkuan si gjithmonë, edhe kryetari i bashkisë lokale, si dhe banorët e qytetarët e komunës së Tuzit. Nxënësit, duke mbajtur në duar flamurin kuqezi, i dhanë këtij momenti një simbolik të veçantë krenarie dhe përkatësie kombëtare. Në shenjë dorimi dhe mirënjohje, u vendosën lule pranë pllakës përkujtimore, duke përkulur kokën me respekt përpara sakrificës së dëshmorëve.
Në emër të shkollës të pranishmëve ju drejtua arsimtari Gjergj Samaj, ndërsa në emër të bashkisë lokale foli zotëri Frandet Vukaj, duke e theksuar rëndësinë e ruajtjes së kujtesës historike dhe edukimit të brezave të ri me vlerat e atë të dashurisë. Rrugtimi i drejt vendit të ngjarjes përmes terrenit malor ishte një përvojë e veçantë për të gjithë pjesëmarrësit, një udhtim jo vetëm fizik, por dhe emocional, që i afroi me historinë dhe me sakrificën e atyre që dhanë gjithçka për liri. Të dashur nxënës, të nderuar pjesëmarrës të këtij aktiviteti, këtij shtektimit në këtë vend me peshë historike. Ka diçka Ciepurri që e bën të veçantë. Ka diçka që e bën të veçantë krahasuar me vendet tjera historike. Është ndoshta jo vetëm pesha historike e këtij vendi disi të larguam. Ndoshta është pak edhe anashkalimi që është bën, nuk ka rrugë. Larg prej zhurmave, larg prej ndriçimit e këtyne gjanave bashkohore. Po ashtu mendoj se edhe vetë këtë rrull ma shumë shkambej e gur se edhe toke but. E ban këtë vend veçantë dhe e ban që vizitori të ndijejnë këtë vend si kur koha ka ndalë. Para jush ka një plak përkujtimore e vonë me këto 100 vjet pas betejës së Ciepurrit. Ndoshta është i vetmi element këto që e dallon sot 115 vjet më vonë me ditën historike kur këtu patë ndodhur betejë e përgjakshme. Është rallës me i thamë 2 fjalë lidhur me betejën e Ciepurrit, e cila patë ndodhur ditën e 2 të kryengritjes lavdishme të Malësisë. Thonë se atë ditë ka pasaguar një ditë e bukur këtu në Trabojinën hotën Malësi dhe ishte fest dita e Zojës Nunciat. Aty ka Trabojini, aty diku Trabojini ka mjesdita, thonë se me të madhe ka nanua ka kisha e Trabojinit. Mirë po sa ka përfundua mesha është thanë kushtrimi. Një formacion i armatosën prej Gjugut Cemit ka mësyn kënej Trabojinin për mision dëshkues. Në kushtrim se në kushtrim. Janë përgjigj shpejt e shpejt me çka kanë pas shumica me armë të stofta, aty këtu lëni edhe me armë zjarri. Janë përkrisht këta gurë këtu dhe këtë rrull ku jem në tash, dëshmitar të asaj beteje të përgjakshme, ku si që na flasin faktet historike, kanë met këtat në të dëshmorë. Shumë të jetë plagosën, shumë të vramet plagosën edhe në taborën tjetër, në taborën e Nizam dhe Osman. Kur ka da pushka dhe ka ra heshtja në Ciepur, është ban dhe bilanci. Një ditë ma tragjike për këtë vend nuk besoj se ka pas të paktën deri atëherë. Kur është ban varrimi i dëshmorëve të Ciepurrit, dihet ka kanë ditë e madhe këtu në Trabojin. Të gjithë janë kanë të ri. Vetëm njani për i tyne e ka lënë trashëgimtar. Nuk po i marrë tash me emne, i kem këto të gjithë. Dhe me pietet, me dhimbje madhe, varrosen të gjithë për një herë në Kodër të Kishës. Aty kanë vorrezat qendrore të Trabojinit. Mirë po çka ndodhi? Ndoshta fitohet përshtypja se
Betejë e Cjepurit dhe humbja e gjithë këtyre djemve e burrave në një farë mënyrët e ka dobësua, e ka ligorën vendit, ka ndohë pikërisht e kundërta. Akti sublim i vetmohimit së këtyre trimave, jo vetëm se e ka demoralizua vendin, por ka ndohë pikërisht e kundërta. Nuk do të shkoj shumë kohë ma larg. Vetëm 12 ditë ma vonë, siç e dim, një tjetër kodër ka të Hotit në Bratil, ndohë ai akti tjetër mallor, ai më i malli, ai akti mazja mall. E dim cili është ai. Dhe Xhaluli me ballin e krëngritjes, me trimat vendas, ngrisin pas gati 500 vjeç flamurin e lirisë. Dhe jo çdo një flamur, flamurin e Gjergj Kastrioti. Është pikërisht ky akt gjallë për të cilin historia e popullit ton, pa edhe vetë Gjergj Kastrioti, mendoj se përjetësisht do të jetë mirënjohës trimave të Malësisë. Është temë inspirative kjo, dhe kite me u fol gjatë, po nuk është rasti, por deshta me u lidh pak sa shkurt edhe me ngjarjet pak të mëvonshme. Para jush, këtu i kem nxënësit dhe trupin arsimor shkollës fillore. E dini, shkolla fillore këtu në Hotë në dy gjuhësi mban emrin Bashkimi dhe Jedinstvo. Ka një kërkesë të hershme që shtrihet në një hark kohor prej gjysmë shekulli, që tentohet, provohet të ndrohet emri kësaj shkolle. Nuk është realizuar deri tash, e dini. Ndoshta edhe pej këtij vendit kisha bën apel të gjithë kompetentëve, pa i marrë me emën, që dhe Xhaluli të ketë emrin e tij në shkollën e vendlindjes tij. Dhe Xhaluli të ketë përmendore në qendrën e Malësisë. E meriton e ata. Dhe Xhaluli është personifikim i të gjithë dëshmorëve të krëngritjes Malësisë. Është personifikim i vlerave më të larta, megjithse ditëve të fundit shohim se sulmohet ai, sulmohen gjitha figurat tjera. Me kaq unë nuk dua më zgjat më tepër. U qoftë neri e lavdia këtyre trimave të Cjepurit, rënoft flamuri kombëtar, rënoft Malësia e madhe, rënoft populli shqiptar. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, vetë duan pika të shkurtna, para folsi e ka ceke e ka sqaruar gjithçka. Kryesisht vetë duhet në disa pika me i falenderua. Sparit, 25 marsi, na festojmë 2 festa sot. Dëshmorët që i kanë dirë gjakun ditën e some, të janë kënisën mesh, me pa mesh, po mas meshet, u këthyën tragedi e u laku vetë me gjak. Por gjaku i këtyne dëshmorëve i ka dëshmu e ka zonë kem pasarësit tanë e tynit që i vinë ditën e some e u vunë lullet në këtë ditë. Kjo shi një gjatë e faleminderit prej tyne, u pas dveti. E falenderoj drejtorin e shkollës Hotit. Për çdo vjet, ditën e some e ka ditë shëtije kur është koha e mirë, dalin në vendin e ku ka ndodhur ngjarja. Në kjo së është moti koha me shi, i kanë vazhduar njëjtat aktivitete i kanë vazhduar në shkollë mrena. E falenderojmë drejtorin, pa marrë parasysh kush orken gjeneratat e përpashme të gjithë, edhe komplet stafin që është kënë një zoni dakord që kjo ditë në trabojnë më këthyve ditë feste. E falenderojmë, kjo shi një gjatë punë e njetë suksese i shala zot, mu prift e mara, stafit, e fëmijëve e komplet shkollës.
Falenderojmë nën kryetarin e Komunës Tuzit, zotin Ivan Ivanaj, i cili na ka ndihmuar për këtë koktel që ka me kënë të Kroni Trabojinit me pregadit për fëmijë shkollës dhe për ju gjithve këtu. E falenderojmë, kjo ftjet gjatë, suksese në gjitha punët të ne. U falenderojmë gjithë vetë që keni marrë pjesë jetu, takshe çdo herë. E falenderojmë Sandrën Bojaj, drejtuese e televizionit Bojin, se në televizionin Bojin e kem antar familjet, komplet në ma, faleminderit prej sajna, e falenderoj si drejtore e televizionit Bojin, por edhe falenderoj si bi të Trabojinit, që për çdo vjet merr pjesë familjarisht këtu. Mirë se stafi, por edhe ajo familjarisht merr pjesë në këtë datë. E falenderojmë, suksese në punë e në gjitha aktivitetet tjetër. Kjo është i faqe bardh gjithë. Ka i gotë ujë, e ka i pije kem të Kroni Trabojinit. Kusht ketë kohë, mund një medal, gjysë satit jam aty me tej. Falenderoj gjithë vetë, kjo është jetë gjatë, urime, lavdit gjithë dëshmorëve, pa që i faqen e bardh argosh ishtë në shemir në shtëpia tyre.